Partia Demokratike I përgjigjet kërkesës së presidentit të republikës për përcaktimin e kritereve për anëtarët e Gjykatës së Lartë. Zhvillime të reja në çështjen e kompanisë AEY, Departamenti Amerikan I Shtetit ka urdhëruar hetime në Washington e Tiranë. NATO do të ndihmojë në kohë reale Shqipërinë në rast të një emergjence nga zjarret. Repartet zjarfikse shqiptare përballen me probleme. Termometri sot në Maqedoni ka shënuar 40 gradë Celsius në hije, ndërkohë si pasojë të nxehtit 2 persona në Ballkan kanë vdekur e mijëra të tjerë shtrohen në spital. Sonte përcaktohet finalisti e parë e kampionatit evropian të futbollit në përballjen mes Gjermanisë dhe Turqisë. Me mbrëma, ky është edicioni qendror I lajmeve në Klan. Partia Demokratike sot I është përgjigjur kërkesës presidentit të Republikës Bamir Topi për përcaktimin e kritereve për përzgjedhjen e anëtarëve të Gjykatës së Lartë. Në një letër drejtuar kreut më të lartë të shtetit nga ana e kryetarit të grupit kuvendor demokrat Astrid Patozi, kërkohet ndër të tjera 2 kritere kryesore, që këta persona të mos jenë të përfshirë në procese politike në vend, por edhe mos kenë favorizuar element kriminal. Detajet më të plota na I sjell Elia Zotka. Në përgjigje të letrës së presidentit të Republikës, demokratët vijojnë letërkëmbimin. Kryetari I grupit parlamentar demokrat Astrid Patozi I përgjigjet kreut të Republikës vetëm një ditë pasi ai kërkon forcave politike të japin sugjerime për standardet dhe kriteret që duhet të plotësojnë anëtarët e rinj të Gjykatës së Lartë. Në letrën që Patozi ka dërguar presidentit në mesditë, thuhet se grupi parlamentar I Partisë Demokratike mendon se përveç kërkesave ligjore, kandidatët për anëtarë të Gjykatës së Lartë duhet të përmbushin dhe disa kërkesa të tjera. Ne besojmë se respektimi I këtyre kritereve, shkruan Patozi, do të justifikonte besimin e institucioneve që përzgjedhin dhe miratojnë për meritën e secilit nga kandidatët. Sipas demokratëve, kandidatët për anëtarë të Gjykatës së Lartë duhen të mos kenë marrë pjesë gjatë karrierës së tyre në procese politike, të mos kenë favorizuar apo ndihmuar gjatë hetimit dhe gjykimit individ apo anëtarë të organizatave kriminale, të mos jenë përfshirë në dhënien e vendimeve gjyqësore në konflikte interesi, si dhe të kenë bërë transparente dhe të kenë justifikuar pasurinë e tyre. Kjo letër e shkurtër me firmën e kryetarit të ligjvënësve demokrat është I pari komunikim institucional mes presidentit dhe demokratëve pas rrëzimit në parlament të 5 anëtarëve të Gjykatës së Lartë, një vendim politik I mazhorancës I justifikuar nga ta me faktin se kreu I Republikës nuk ishte respektuar një vendim gjykatës kushtetuese. U thuhet se presidenti duhet konsultohet për emrat e kandidatëve me forcat politike përpara se t'i dekretojë ato. Dhe lidhur me anëtarët e Gjykatës së Lartë, një prej hartuesve të kushtetutës, politikani Urca Brigodo, thotë se presidenti I Republikës nuk duhet dekretojë ndonjë nga emrat që u rrëzua vetëm pak ditë më parë në votim në Parlamentin shqiptar. Madje në një intervistë dhënë për televizionin Klan, ai sugjeron konsultimin si mënyrën më të mirë për të shmangur krizat institucionale. Me të bisedoi gazetarja Menada Zaimi. Presidenti duhet konsultohet me grupet parlamentare. Me këtë këshill, republikani Brigodo komenton zhvillimet më të fundit lidhur me përzgjedhjen e emrave për anëtarë të Gjykatës së Lartë. Institucionet nuk duhet t'i krijojnë bariera njëri tjetrit, thotë Godo, që sollën si produkt rrëzimin e 5 dekreteve në kuvend. Ka hapësirë që presidenca si institucion të këshillohet me grupet parlamentare, në mënyrë që të bihet në ujitje më parë. Dhe kjo nuk cënon kurse si autoritetin e presidencës. Tu tani duket sikur ka një lloj tendence herë në parlamenti, herë në presidenca, herë në qeveria që secili të ngërë sa më lart muret e tija si institucion. Institucionet duhet të bashkëpunojnë. Një ditë më parë, presidenti Topi u ka dërguar letër partive parlamentare ku u kërkon që të sugjerojnë po në letër kriteret për përzgjedhjen e anëtarëve të Gjykatës së Lartë, duke përcaktuar dhe një afat datën 30 Qershor. Topi zgjodhi pikërisht ditën që shënoi afatin e fundit për aplikim për gjyqtar. Por në listën me 105 emra figurojnë dhe 5 kandidatët e rrëzuar nga kuvendi. Nuk është as juridikisht as moralisht e pranueshme që një kandidatur që u hodh një herë poshtë nga kuvendi I serviret për së dyti. Unë lexova me kurreshti 100 e ca emrat që janë kandidatura atje dhe them që në radhët e tyre atje për aq sa I njohun ka emra me të vërtet të shkëlqyer. Paralelisht me këto zhvillime, kuvendi po procedon me ndryshimin e rregullores së tij. Pikërisht të rrugës që duhet të ndjekin dekretet e presidentit në emërimin e anëtarëve të Gjykatës së Lartë apo kushtetuese, në përpjekje për mos riciklim të krizave. Zhvillimi I seancave dëgjimore me kandidatët e propozuar
Është një nga pikat që Partia Demokratike dhe ajo socialiste ndajnë të njëjtin qëndrim. Domethënë të aplikoj të njëjtën procedurë që bën kur caktohet një ambasador. Nëse shumica e gjerë parlamentare kërkon ta shtrijë këtë edhe në rastin e emërimit të anëtarëve të Gjykatës Lartë ose të Gjykatës kushtetuese, le të bëhet, nuk ka ndonjë të keqe. Sa më mirë të jenë të informuar deputetët për njerëzit që votojnë, aq më mirë është. Do të ishte e mirë dhe thoshja bile domosdoshme që ky ndryshim në rregulloren e komisionit atje të bëhet me konsensusin sa më të gjerë parlamentar. Një temë tjetër e nxehtë e politikës së ditës janë ndryshimet e pritshme në ligjin zgjedhor. Partitë e vogla kërkojnë bëhen pjesë e procesit për të siguruar edhe transparencën e tij. Unë ftoj të ndiqni prononcimet lidhur me këtë fakt të Vangjel Dulës, Partisë Bashkimit për të Drejtat e Njerëzit, dhe Edmond Haxhinastos së Lëvizjes Socialiste për Integrim. Bashkëpunimi midis Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste për nga këndvështrimi ynë është më strategjik se sa bashkëpunimi i Partisë Demokratike me ne aleatët e saj dhe i Partisë Socialiste me aleatët e vetë. Veç se duam një bashkëpunim transparent, një bashkëpunim institucional, një bashkëpunim i cili do të jetë i efektshëm në ato aspekte që e kërkojnë të jetë i tillë. Po këtë gjë nuk po e shohim. Është e domosdoshme që të vendoset një korrektim kombëtar për votat që partitë nuk mund t'i përdorin në nivelin e rajonit zgjedhor, me qëllim që të korrigjohet dëmi, që sistemi zgjedhor i përzgjedhur nga PD dhe PS i bën përfaqësimit proporcional të shqiptarëve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet të vazhdojë të jetë një institucion i pavarur dhe të funksionojë me një ligj të veçantë. Dosja AEY vijon të jetë në qendër të vëmendjes së drejtësisë shqiptare dhe asaj amerikane. Ish drejtori i kompanisë shqiptare të tregtimit të armëve Meko, Ylli Pinari, është marrë në pyetje nga prokurorët shqiptar lidhur me trafikun e armëve. Del për herë të parë në çështje edhe ky argument i rëndësishëm. Ju kujtoj se një ditë më parë, Kongresi Amerikan dhe Komiteti i tij për mbikëqyrjen dhe reformat qeveritare deklaroi se Pinari ishte në vëzhgim që në vitin 2005. Një tjetër pistë ushtohet hetimeve për zbardhjen e tragjedisë së Gërdecit. Ish drejtori i kompanisë shtetërore Meko, Ylli Pinari, është marrë në pyetje për trafik armësh në një kohë kur në Washington, Komisioni i Kongresit Amerikan për mbikëqyrjen dhe reformat qeveritare zhvillonte një seancë publike për kontratat që Pentagoni kishte nënshkruar me kompaninë AEY të Efraim Diverol. Emri i tij u përmend edhe gjatë pyetësorit të Kongresit, ku kryetari i tij, zoti Waxman, tha se Pinari po mbahej në vëzhgim nga autoritetet amerikane që prej vitit 2005. Ish zyrtari është marrë në pyetje për disa orë nga prokurori Sokol Stojani në ambientet e paraburgimit, në cilësinë e personit që ka ndjeni mbi rrethanat me të cilat ka operuar në Shqipëri firma amerikane AEY e kontraktuar nga Pentagoni për blerje armësh. Paralelisht, prokuroria e përgjithshme Ina Rama deklaroi të martën se u kishte kërkuar autoriteteve amerikane që presidenti i AEY-s, Diverol, të pyete edhe për trafik armësh për llogarit të organit shqiptar të akuzës. Ky fakt e zhvendos hetimin edhe në atë pisë ku deri më tani askush nga prokuroria e përgjithshme nuk ishte prononcuar atë të trafikut të armëve. Burime nga organi i akuzës bëjnë të ditur se hetimet në këtë pistë janë në fazën fillestare, por deklaratat e Ylli Pinarit dhe të Efraim Diverolit pritet të hedhin dritë dhe mbi këtë çështje. E ndërsa gazetari Andona Allabani u bëri miditje lëvizjet në drejtsinë shqiptare, kronika në vim do dynjon me zhvillime të reja për çështjen e kompanisë amerikane AEY të Efraim Diverolit. Washingtoni tashmë ka urdhëruar hetimet në Washington dhe Tiranë. Departamenti Amerikan i Shtetit ka urdhëruar nisjen e hetimeve në lidhje me akuzat e bëra për përfshirjen e zyrtarëve të saj në aferën e kompanisë AEY. Hetime do të kryen nga Inspektoriati i Përgjithshëm i Departamentit me kërkesë të këtij të fundit jo vetëm në Amerikë, por edhe në Shqipëri. Sipas zyrtarëve të Inspektoriatit, procesi do të zhvillohet në koordinim me agjencitë e tjera për të siguruar saktësi dhe transparencë. Hetime do të përqendrohen në letrën që kreu i Komisionit për mbikëqyrjen dhe reformat qeveritare në dhomën e përfaqësuesve Henry Waxman i dërgoi zyrës së sekretares Rice, në të thuajtur se personeli i komisionit të tij kishte intervistuar majorin Larry Harrison, shefin e zyrës për bashkëpunim të mbrojtjes në ambasadën amerikane në Tiranë, i cili ka dëshmuar se më 19 nëntor të vitit 2007, në një takim në ambasadë, ambasadori amerikan në Tiranë John Withers
dhe ministri i mbrojtjes në atë kohë me diu vendosën që të fshinin se armat ishin kineze, para se një gazetar i New York Timesit i interesuar për kontratat e AEY të mbërrinte në Tiranë. Ambasadori Withers i ka hedhur poshtë me njëherë këto dëshmi dhe përmes një deklarate sqaroi se do të bëjë për gënjeshtrimin e tyre. Nga ana tjetër, komisioni drejtuar nga Waxman shqyrtoi të martën kontratat e AEY me Pentagonin dhe i konsideroi si të panevojshme. Menjëherë pas kësaj, zyrtarët e lartë të ushtrisë amerikane kanë premtuar ndryshime në nënshkrimin e kontratave për tregtimin e armëve. Krenar Ahmeti rikthehet në detyrën e shefit të qarkullimit rrugor të Tiranës, pasi Gjykata e Apelit ka shfuqizuar vendimin e Gjykatës së shkallës parë për pezullimin e tij nga detyra. Ju kujtoj se Ahmeti u akuzua nga një prokurore e krimeve të rënda për veprime arbitrare. Ndikim Andohen Allabanin. Krenar Ahmeti mund të rikthehet në detyrën e shefit të Komisariatit të qarkullimit rrugor Tiranë. Ky ka qenë verdikti i togave të zeza në Gjykatën e shkallës së dytë të Apelit për shefin e pezulluar të qarkullimit. U shfuqizua vendimi i Gjykatës shkallës parë se ishte si i paligjshëm. Seanca në Gjykatën e Apelit zgjati rreth 30 minuta dhe u zhvillua me dyert të mbyllura pa praninë e medjave. Krenar Ahmeti u kallëzua penalisht nga një prokurore e krimeve të rënda dhe nga bashkëshorti i saj për shoqërim të padrejtë në komisariat, ndërsa Gjykata e shkallës së parë vendosi masën e pezullimit nga detyra për t'i hapur rrugë hetimit për veprime arbitrare. Sot ka nisur një tjetër proces gjyqësor i rëndësishëm ai ndaj 10 personave të arrestuar të akuzuar për skandalin e tokave në Qershor. Prokuroria pretendon nga ana e saj se i ka faktuar të gjitha akuzat e ngritura ndaj tyre në një dosje vërtet voluminoze prej 5000 faqesh. 3 nga 10 pandeurit e çështjes Qershori nuk janë paraqitur në seancën e parë të këtij procesi penal. Në mbi 6 muaj hetime, prokurorët kanë dorëzuar në gjykatë për shqyrtim një volum prej 5000 faqesh, me prova ndaj ish-kryetarëve të komunës Qershor dhe bashkëpunëtorëve të tyre në vjedhje, mashtrim, korrupsion, tjetërsim pasurie dhe pastrim parash. Vetëm një prej tyre ka dorëzuar pranë gjykatës kërkesën për gjykim të shkurtuar, duke pranuar të gjitha akuzat. Faik Feza, ish-kryetari i komunës në periudhën 2004-2007, pret të përfitojë uljen e 1/3 së dënimit, që parashikojnë veprat penale për të cilat akuzohet. Seanca e parë gjyqësore ka rezervuar dhe një surprizë për 3 pandeurit Alika e Karaj dhe Valise, kur në fund të seancës njëri prej avokatëve i ka dorëzuar gjyqtarit të çështjes Tona një paditje civile për tjetërsim prone. Seanca është shtyrë me kërkesë të prokurorit Armand Kurakuqi, i cili e ka parë si pengesë mungesën e 3 pandeurve dhe avokatëve në sallën e gjyqit. Këta pandeur u paditën në prokurori nga banorët të komunës së Qershorit, kur sipas kallëzimeve, mijëra hektar tokë janë tjetërsuar nga familjarët e ish-kryekomunarëve apo janë shitur për qëllime përfitimi. Ky është i pari proces penal me një numër kaq të madh pandeurish dhe paditësish njëkohësisht. 19 dosje me volume materiale pritet të shqyrtohen nga gjykata në ngarkim të tyre. Të dojon të flasim për tjera informacione të ditës. Shqipëria ka nënshkruar një marrëveshje me Austrinë në lidhje me zbatimin e projektit të digitalizimit të regjistrit të gjendjes civile. Zbatimi i projektit me një vlerë 1.3 milion euro parashikon edhe mbështetjen operacionale për një periudhë kohore 2 vjeçare. Ndikim Anila Ramën. Austria do të ndihmojë ministrinë tonë të brendshme në modernizimin e regjistrit kombëtar të gjendjes civile. E gjithë baza e tij do të hidhet online në bazë të një marrëveshjeje mes 2 vendeve. Zëvendës ministri i brendshëm Ferdinand Pone, gjatë nënshkrimit të marrëveshjes me homologun e vet austriak Helmut Pruger, tha se ky sistem është më i sigurt dhe ndër më të mirët në Evropë, si dhe një garanci më e madhe për hartimin e listave zgjedhore në mënyrë korrekte. Konkretizojmë me marrëveshjen e sotme fillimin e implementimit të një regjistri modern, të integruar dhe online të gjendjes civile. Do të jetë baza jo vetëm për një identifikim të qartë të sigurt të shtetasve të Republikës Shqipërisë, por që do të vinë në ndihmë institucioneve shqiptare në konsolidimin e tyre demokratik, apo dhe në rritjen e efektivitetit të administratës publike dhe të shërbimeve për qytetarët. Edhe përfaqësuesi austriaku shpreh se ky regjistër elektronik është një bazë shumë e rëndësishme për zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Nga ana tjetër, procesi i implementimit të regjistrit elektronik të gjendjes civile do të ecë paralelisht edhe me përgatitjen e kartave të identitetit dhe pasaportave biometrike, element thelbësor në lehtësimin e lëvizjes së shtetasve shqiptar në vendet e Bashkimit Evropian. Zbatimi i sistemit kompjuterik austriak për regjistrin e gjendjes civile kap një vlerë financimi prej 1.3 milion euro. Deri tani në edicionin qendror të lajmeve në Tiranë keni ndjekur. Partia Demokratike i përgjigjet kërkesës së presidentit republikës për përcaktimin e kritereve për anëtarët e Gjykatës së Lartë. Zhvillime të reja në çështjen e kompanisë AEY të Efraim Diveroli, Departamenti Amerikan i Shtetit ka urdhëruar hetime në Washington dhe Tiranë.
Gjykata e Apelit rikthen në detyrë shefin e qarkullimit rrugor të Tiranës, Krenar Ahmetin, i pezulluar nga Gjykata e Tiranës për veprime arbitrare. Vetëm pas pak në këtë edicion informativ do të njihni me informacione që kanë të bëjnë me temperaturat e larta që kanë përfshirë Shqipërinë e rajonin, do të njihni me informacione sportive nga vendi, nga bota, por edhe me rubrikën në fokus, ja cilet janë disa nga titujt kryesor. NATO do të ndihmojë në kohë reale Shqipërinë në rast të një emergjence nga Zjarret, tre partet zjarfikse shqiptare përballen me probleme. Termometri sot në Maqedoni ka shënuar 40 gradë Celsius në hije, ndërkohë si pasojë të nxehtit, 2 persona në Ballkan kanë vdekur e mijëra të tjerë shtrohen në spital. Sonte përcaktohet finalisti e parë e kampionatit evropian të futbollit në përballjen mes Gjermanisë dhe Turqisë. Përsëri do të na duhet dhe sot flasim për aksidente automobilistike, një i tillë ka ndodhur mbrëmjen e djeshme në orët e vona të saj në qendër të qytetit Fierit, ku përpasoj 2 persona janë plagosur mjaft rënd. Një automjet i prodhur me targat huaja që kalonte me shpejtësi nuk i ka ndaluar patrullës së policisë, e cila më pas është vënë menjëherë në ndjekje. Si pasojë e humbjes së kontrollit, automjeti është përplasur me 3 mjete të tjera të parkuara. Nga përplasja kanë mbetur të plagosur drejtuesi dhe pasagjeri i mjetit, të cilët janë dërguar për mjekim në spitalin rajonal të Fierit. Si pasojë e aksidentit, në aksin kryesor të qytetit është paralizuar tërësisht trafiku. Krahas shërbimit të detyrueshëm tashmë të njohur në ushtrinë shqiptare, kjo e fundit do të ketë edhe ushtar profesionist, të ndryshe me pagesë. Për këtë arsye, Ministria e Mbrojtjes ka nisur procesin e rekrutimit të ushtarëve profesionist, duke organizuar aktivitete të ndryshme informuese në kryeqytet. Ushtarët me pagesë do të rekrutohen në qendrat e ngritura në 12 rrethe të vendit. Punësimi në forcat e armatosura do të krijojë atyre pagesa të kënaqshme, mbështetje financiare për strehim, si dhe përfitime të ndryshme gjatë gjithë vitit. Kontrata fillestare për të punësuar në forcat e armatosura do të jetë 3 vjeçare. E më në fund, Ministria e Shëndetësisë ka dhënë edhe rezultatet përfundimtare për shkaqjet e epidemisë së rëndë që preku qytetin e Poliçanit. Të paktën sipas ekspertëve të këtij digasteri, mësohet se shkak ka qenë ndotja e ujit nga tubacionet, të cilat nuk e preknin ujin për orë e orë të tëra, për shkak të ndërprerjeve me orë të zgjatura në furnizimin me të. Ndjekim Bruna Camin. Ministria e Shëndetësisë ka arritur në konkluzionet përfundimtare për shkakun e shpërtimit të epidemisë në qytetin e Poliçanit. Analizat e kryera nga Instituti i Shëndetit Publik vërtetojnë dyshimet se problemet tek 78 banor kanë ardhur nga konsumimi i ujit të pishëm. Reperti klinik nuk shkon për dizanteri klasike, por për një gastroenterit të rëndë. Është identifikuar mikroorganizmi i quajtur Shigella flexner tip 3. Mundësitë më të mëdha janë për një shpërthim të shigelozës me natyrë hidrike, ku vektor ka qenë ujësjellësi i Poliçanit. Ndonse preardhja e ndotjes së ujit nuk është përcaktuar ende, dyshimet bien kryesisht tek amortizimi i rrjetit, mungesa e vazhdueshme ujit në tubacione dhe tek disa firma private që zhvillojnë aktivitetin e tyre mbi depot e mbledhjes së ujit. Infrastruktura e vjetër e ujësjellësave tanë, së bashku me faktin që nuk ka ujë 24 orë në tubacionin e ujësjellësave, bën të mundur që të ketë ndotje të pashmangshme në ujin e ujësjellësave. Por ndotja e ujit të pishëm nuk është problem vetëm në qytetin e vogël të Poliçanit. ISHP ka dhënë alarmin se 8 qytete të tjera rrezikojnë nga përdorimi i tij, pasi ndotja është në nivele të larta. Ne flasim vazhdimisht për problemet e shëndetit të ujit të ndotur, por edhe të tjera që vijnë nga temperaturat e larta të kësaj vere, por e kemi ende të freskët në kujtesë verën e kaluar dhe të viteve të mëparshme, ku situatat e zjarrit kanë krijuar probleme për shumë banor në rrethet të ndryshme të vendit. Dhe vërejmë se reparti zjarfikseve ka shumë të vështirë të përballojë situatat e emergjencave. Por më në fund vjen një lajm i mirë nga shtabi i emergjencave civile, sipas të cilit Aleanca për Atlantikun e Veriut është treguar e gatshme për ndihmuar Shqipërinë në kohë reale. Por të vjen keq kur mëson nga ana tjetër se institucionet shtetërore nuk kanë bërë asgjë deri më tani për fushatat sensibilizuese. Kjo është rubrika jonë në fokus për mbrëmjen e sotme. Shërbimet zjarfikse në të gjithë vendin duket se do të kenë edhe këtë vit vështirësi në përballimin e situatave të emergjencës që mund të krijohen si pasojë e temperaturave të larta. Pjesa më e madhe e tyre ka të njëjtat probleme si një vit më parë.
Mungesë në logjistik, mjete, punonjës. Qarku i Durrësit me një sipërfaqe prej 766 km2 ka në dispozicion 8 zjarfikse. Por sipas drejtuesve të repartit, me këtë kapacitet është e vështirë të mbulosh të gjithë rrethin. Organikisht jemi gjatë veta. Ka nevojë procesoni kryes që ajo çdo diçka organik sa rreth vete. Në qarkun e Gjirokastrës, numri zjarfikseve është 2 herë më i madh, por këtu ka vështirësi në gjërat më elementare siç është furnizimi i tyre me ujë. Problemi që paraqet Gjirokastra janë hidrantet e pakta, që janë vetëm në pjesën e poshtme të qytetit, ndërsa pjesa e lartë e qytetit është e pambrojtur. Në Shkodër ka probleme me mungesën e mjeteve ndihmëse, por edhe aty ku nuk mungojnë mjetet teknike, ndërtimi kaotik dhe mos respektimi kritereve urbane të infrastrukturës shndrohet në pengesë serioze. Problem janë rrugët e ngushta, se mos të në lagje kur hym, problem trafiku i madh, ndërsa në fikën e zjarreve nuk e vështirësi. Megjithatë, diçka është bërë për të shmangur përsëritjen e situatës së një viti më parë. Drejtori i emergjencave civile në Ministrinë e Brendshme Alfred Olli sqaron se përveç mbështetjes që do të ofrojnë vendet fqinj, në bazë të marrëveshjeve të nënshkruara, në rast të një situate të pazakontë, ndihmë do të vijë edhe nga vendet anëtare të NATO-s. Kemi krijuar lidhje të forta dhe të qëndrueshme me Qendrën e Emergjencave Civile të Brukselit në NATO, e cila garanton futjen në operacion edhe të strukturave të tjera shtesë kur kërkohet nga ana jonë. Kemi nënshkruar marrëveshjen me palën italiane dhe palën greke, që në rast të situatave emergjente që mund të shfaqen në vendin tonë, ato do na ndihmojnë me mjete, sidomos me mjete ajrore që ne nuk i zotrojmë. Kemi marrëveshje bashkëpunimi me palën Maqedonase dhe të Malit të Zi, që të ndërhyjmë në 2 anë të kufive. Shefi i emergjencave civile thotë se zonat më të rrezikuara nga zjarret për këtë vit fillojnë që nga zonat e mbipopulluara të plazheve në Velipoj, Shëngjin, Durrës, Vlorë dhe Sarand, duke vijuar me zonat e tjera kryesisht malore si Kuksi, Puka, Dibra, Korça dhe Gjirokastra. Edhe pse Olli u ka bërë thirrje qytetarëve që të bashkëpunojnë në rastet e situatave të vështira nga zjarret, nga ana e institucioneve kanë munguar fushatat sensibilizuese në këtë drejtim. E teksa flasim për masat që merren për të parandaluar zjarret dhe situatet e emergjencave, këto të fundit kanë krijuar kërcënim shumë të fortë sërish në kryeqytetin grek, aty ku flakët kanë përpirë sipërfaqe të tëra pyjesh, duke shkaktuar ndërprerje të mëdha të energjisë elektrike në disa zona të Atinës. Flakët nisën në pjesën lindore të malit Hëmitos, 8 kilometra larg qendrës. Nuk ka të dhëna për djegje banesash apo viktima. Megjithatë, bashkiaku i Glikaneras ka paralajmëruar se bëhet fjalë për zjarrvënie të qëllimshme dhe se flakët po përhapen shpejt si pasojë e motit të nxehtë. Në punë janë vënë zjarrfiksit dhe helikopteru i lëshues. Vetëm një vit më parë, 84 persona humbën jetën si pasojë e zjarreve në gadishullin e Peloponezit. Ministria e Transporteve ka mundur të reduktojë me 75% dhënien e licencave, çka përbën tashmë dhe një prioritet të qeverisë shqiptare. Ndjekim Fjoral Lizgurën për më shumë. Biznesi përlehtësohet nga burokracirat në marrjen e licencave. Bazuar në vendimin e fundit të qeverisë, Ministria e Punëve Publike bën të ditur listën e re të licencave. Konkretisht, kjo ministri ka reduktuar me rreth 75% licencat e dhëna deri tani në fushën e ndërtimit dhe të transportit, pjesa më e madhe të cilave është hequr përfundimisht, ndërsa pjesa tjetër u kalon bashkive. Me ndryshimet e fundit, 15 prej tyre hiqen, 8 transferohen në organet e pushtetit vendor dhe në drejtorinë e përgjithshme të transportit rrugor dhe 8 prej tyre vazhdojnë të jepen në këtë ministri. Shprehim bindjen që kjo reformë do të lehtësojë klimën e biznesit, do të rrisë ndjeshëm vendet e punës. Pranë Ministrisë së Punëve Publike, Transportit dhe Telekomunikacionit do të vijojnë të lëshohen 8 licenca nga 31 që kanë qenë më parë, kryesisht në sektorin e transportit rrugor dhe në atë të ngarkim-shkarkimit në portet detare. Nga problemet e transportit tek energjetika. Pas deklaratës së kryeministrit vendit Sali Berisha dhe pak javë më parë se Shqipëria është e gatshme të bashkëpunojë me fqinjin e përtej Adriatikut pra Italinë, lidhur me projektet energjetike, vjen reagimi i shoqërisë italiane të energjisë Enel. Administratori Flavio Conti ka konfirmuar se po punohet me qeverinë shqiptare për ndërtimin e impjantit të karbonit. Sipas tij, bisedimet nuk përjashtojnë mundësinë që në të ardhmen të realizohet projekti i përbashkët Shqipëri-Itali për ndërtimin e një centrali bërthamor. Gjatë një interviste për Radio 1, Conti ka theksuar se Enel po përpiqet sigurojë të gjithë garancitë për investimet nukleare.
Dalim të flasim për temperaturat e larta të ditëve të fundit. Jo vetëm Shqipëria, por i gjithë rajoni është përfshirë nga i nxehti i cili nuk shënohet në termometër me nivele të tilla që prej një shekulli. Mendoni në Maqedoni, termometri ka shënuar plot 40 gradë Celsius, kjo nën hije. Ndërkohë që ka edhe viktima nga moti i nxehtë në rajonin ton, ka shkuar në 2 numri i tyre, mijëra persona të tjerë kanë marrë shërbimin ambulator në spital. Ndihmojë Doklen. Një valë përvëlluese dhe trullosëse kanë bërthyer vendet e Ballkanit Perëndimor, duke lënë 2 të vdekur. Viktimat, një punëtor ndërtimi dhe një fermer, janë regjistruar në Zagreb dhe Mostar. Ata kanë vdekur në vend nga i nxehti. Ndërka 700 persona janë drejtuar spitaleve kroate, ndërsa 500 të tjerë kanë kërkuar ndihmë mjekësore në Sarajevo të Bosnjës. Në Maqedoninë fqinje, temperaturat arritën rekordin maksimal, 40 gradë Celsius. Enti Maqedonas për mbrojtjen e shëndetit rekomandoi paksim të orëve të punës, atje ku është e mundur, pasi në të njëjtën kohë kurset edhe energjia elektrike. Në Serbi, prej ditësh termometri nuk lëviz nga 36 gradët. Meteorologët në rajon paralajmërojnë se këto temperatura ekstreme dhe kaq trullosëse do të zgjasin të paktën 3 javë, ndonse nuk përjashtojnë edhe rreshjet gjatë së intes. Ata thanë për Balkan Site se termometri mund të arrijë mbi 40 gradë Celsius, duke thyer një rekord të paparë në këto 100 vitet e fundit. Ajo çka vështirëson më tej këtë situatë përvëlluese është se kjo periudhë do të përshkruhet edhe nga të ashtu quajturat net tropikale, ku edhe gjatë natës temperaturat do të qëndrojnë deri në 30 gradë Celsius. Mjekët, si në Shqipëri ashtu edhe kudo tjetër, i kanë kërkuar popullatës që të qëndrojë larg rrezeve të diellit nga ora 11 deri në orën 17 dhe të konsumojnë shumë ujë. Temperaturë lartë edhe në deklaratat e fuqishme të Silvio Berlusconit në Itali është hakruar shumë fort ndaj drejtësisë. Në një konferencë për shtyp ka ngritur duart lart, sikur të ishte i prangosur, dhe është hakryer ndaj njerëzve të drejtësisë duke u shprehur se e kanë sulmuar gjatë gjithë kohës, sikur ka nisur madje karrierën e tij politike. Silvio Berlusconi ka folur edhe me shifra stratosferike. Ai ka deklaruar se ka shpenzuar 174 milionë euro gjatë jetës së tij për të mbrojtur nga prokurorë që motivohen vetëm politikisht. Silvio Berlusconi vetëm pak kohë më parë ka kërkuar miratimin e një ligji i cili pezullon për një vit çështjet që mund të dënohen më pak se 10 vite. Në një fjalim të ashpër kundër gjykatave italiane, kryeministri Silvio Berlusconi tha se ato ja kanë kthyer jetën në një kryqëzat dhe se që kur ka nisur karrierën politike, ka shpenzuar 174 milion euro për mbrojtjen e tij. Në një konferencë të mbajtur në Rom, Berlusconi ngriti kyçet e duarve, a thua të ishi prangosur, dhe tha: Bene, sapete come sono costretto a passare il sabato mattina normalmente da quando sono sceso in campo in politica? Lo passo con i miei legali a preparare le 2 o 3 udienze in cui sono oggetto delle attenzioni dei PM e dei giudici ideologicizzati che sono una metastasi della nostra democrazia. Moguli i medias italiane fitoi një mandat të tretë në maj duke premtuar se do të luftojë krimin e organizuar, por ai ka shpenzuar më shumë kohë në betejat me prokurorë dhe gjykatës. Komentet e tij mbi sistemin e drejtësisë u pritën shumë keq nga pjesëmarrësit e konferencës. Per favore, ancora grazie. Miliarderi konservator akuzohet se po përdor pushtetin për të mbrojtur interesat e tij, duke kërkuar miratimin e një ligji të cilësuar me humor si projekt ligji shpëtoni kryeministrin. Projekti parashikon që për një vit të pezullohet çdo proces për krime të cilat mund të dënohen në më pak se 10 vjet. Nga ana tjetër, ligjvënësit pro kavalierit po mundohen të japin jetë një ligji tjetër, të cilësuar si jo kushtetues, që jep imunitet 4 zyrtarëve më të lartë të shtetit: presidentit, kryeministrit dhe kryetarëve të 2 dhomave të parlamentit. Europa e civilizuar sërish është tronditur nga një histori abuzimesh e prindërve me fëmijët. Rasti më i fundit bën fjalë për një nën, e cila në bashkëpunim me 5 persona të tjerë ka rrahur, djegur me cigare, më pas mbyllur në bodrum të 2 fëmijët e saj të vegjël. Por çuditërisht gruaja në polici ka deklaruar se dhe o vetë ka qenë viktime e torturave që pjesëtarët e një sekti misterioz i bënin familjes së saj. Rastet e abuzimeve të prindërve ndaj fëmijëve të tyre po shtohen në mbar botën. Pas skandalit të monstrës në Austri, Çekia është shokuar nga rasti një nëne, e cila bashkë me 5 persona të tjerë ka djegur, rrahur dhe mbyllur në bodrume 2 fëmijët e saj të vegjël, duke lejuar që mbi ta të kryeshin edhe abuzime seksuale. Klara Maureova ka dalë para gjyqit dhe ka rrëfyer se i mbyllte në bodrum djemtë e saj Ondrej dhe Jakub.
8 dhe 10 vjeç, i diqte me cigare dhe ungulte pirunjt në trup. Ngjarja makabre ka ndodhur në vitet 2006-2007. Ajo u zbulua një vit më parë, kur një fqinje e nënës Monster pa në ekranin e një televizori të vogël të lidhur me dhomën e fëmijës së saj, imazhin e një djali 8 vjeçar, lakuriq dhe të lidhur. Ajo njoftoi policin, e cila mbriti me njërë në vendngjarje duke zbuluar pamjet makabre. Të 6 personat, mes të cilëve edhe një grua tjetër, 33 vjeçare, akuzohen për tortura dhe dëshmi të rreme. Roli i gruas 33 vjeçare është ende i paqartë, pasi ajo i tha policisë se ishte viktime e abuzimit seksual të anëtarëve të një sekti misterioz. Procesi kundër nënës Monster dhe 5 miqve të saj do të zgjasë deri në fund të korrikut. Sonte përcaktohet finalistja e parë e kampionatit evropian të futbollit në përballjen midis Gjermanisë dhe Turqisë, që shumë kanë preferuar të cilësojnë madje edhe si një derbi. Por gjërat duken vështira për kombëtaren e Fatim Terim, për shkak se në dispozicion ka vetëm 12 futbollistë, por turqit edhe një herë tregojnë se kjo gjë nuk i tut, madje kanë shpresë se mund të fitojnë. Turqia do të sfidojë Gjermaninë në gjysmëfinalet e Euro 2008. Do të jetë një ndeshje që sigurisht do të mbahet mend gjatë, por sido që të jetë përfundimi. Turqit thonë, "Kardeşlë ky Berales." Turqisht e përzierë me gjermanisht dhe që do të thotë vllazëria mbi të gjitha. Turqit e kanë gjetur kështu edhe mënyrën për të patur një situatë sa më të qetë edhe për faktin se në Gjermani jetojnë rreth 3 milion bashkëdetar të tyre. Edhe gjermanët janë përgjigjur me të njëjtën mënyrë, duke vënë në mes të flamurit të tyre gjysmëhënën me yll të flamurit turk. Fatih Terim e di mirë që nuk ka skuadrën favorite, pasi do të shkojë me gjysmën e lojtarëve që kishte në fillim të edicionit. 4 të pezulluar, 2 të dëmtuar dhe 3 të tjerë në dyshim, vetëm 12 janë të aftë për të luajtur dhe 2 prej tyre janë portier. Në listë është edhe kapiteni Emre që sipas Terim mundet të luajë vetëm 30 minutat e fundit të lojës. Por megjithatë kjo shihet si ndeshja më e fortë për Gjermaninë në kampionat. Joachim Löw do të mbështetet tek skuadra e plotë dhe tek forca e futbollistëve, që prej bashkimit të Gjermanisë të dy skuadrat janë përballur 4 herë me njëra tjetrën. 2 ndeshjet e para janë fituar nga Turqia 1-0, e treta ka përfunduar në barazim, ndërsa ndeshja e katërt, miqësore në Stamboll, ka përfunduar 2-1 për skuadrën vendase. Ndoshta kjo sotmja do të shkojë për Gjermaninë. Dhe një nga mënyrat për të kuptuar një lloj parashikimi për ndeshjen e mbrëmjes është edhe për të hedhësh një sy te kompanitë e basteve, të cilat e kuotojnë në vlerën minimale e Gjermanisë duke patur shumë besim në fitoren e skuadrës së Joachim Löw, ndërkohë që fitoria e Turqisë arrin koeficientin 8. Natyrisht vëmendja është e fokusuar tek atmosfera në Bazel, atje ku do të përballen Gjermania me Turqinë. Rreth 100.000 tifozë të dy skuadrave pritet të mbrin për të përjetuar emocionet e kësaj sfide të rëndësishme. Bazeli ka marrë ngjyrat gjermano-turke, një shenjë e cila të përfshin në atmosferën që po krijon gjysmëfinale e parë e Euro 2008. Flamujtë të dy vendeve janë shfaqur nëpër ndërtesa dhe njerëz nëpër makina i valvisin ato nëpër rrugë. Organizatorët kanë llogaritur të shpërndajnë 245.000 litra birë, por rreth 100.000 të pranishmit në kampet e tifozëve nëpër qytet. Interesi për këtë takim është aq i lartë sa të gjitha dhomat e hoteleve deri në 80 kilometra larg Bazelit janë të zëna. Të dy grupet e përkrahësve kanë treguar një frymë miqësore, por policia gjithsesi do të jetë në gatishmëri me forca të shumta për të ndalur veprimet e dhunshme gjatë dhe pas ndeshjes. Pavarësisht e rezultatit që do të ketë kombëtarja spanjolle në këtë kampionat evropian, 69 vjeçari Aragones, pra trajneri i skuadrës, ka siguruar tashmë një kontratë 2 vjeçare me ekipin turk të Fenerbahçes. Luis Aragones do të jetë pasardhësi i Zigos të ekipi i Fenerbahçes. Lajmin e ka bërë të ditur vetë klubi i njohur turk me anë të një komunikate për shtyp. Trajneri aktual i Spanjës, e cila është ende në garë për të fituar kampionatin evropian, ka firmosur një parakontratë për 2 vite me Fenerbahçen. Aragones, 69 vjeç, do të shkojë në Stamboll së bashku me një pjesë të stafit aktual dhe marrëveshja do të marrë formën përfundimtare vetëm në mbylljet e Europianit. Luis Aragones, i cili ka një karrierë 34 vjeçare si trajner, do të ketë përvojën e parë jashtë Spanjës, pasi ka drejtuar edhe klube me emër si Real Madrid apo Barcelona. Fenerbahçe do të nisë sezonin e ri në fund të muajit korrik në turin e dytë kualifikues të Ligës së Kampionëve.
Zhgënjimi i francezëve ndaj trajnerit kombëtare së tyre nuk ka fund dhe shpreh në lloj formash. Kemi folur për kërkesën e tyre për të shkarkuar nga ky post, për kritikat e shumta që kanë përfshirë faqet e shtypit madje edhe kudo, por së fundmi ka dalë edhe një këngë ironizuese për të. E ndjekim. Me këtë edicion informativ ndoqët, Partia Demokratike i përgjigjet kërkesës së presidentit të republikës për përcaktimin e kritereve për anëtarët e Gjykatës së Lartë. Zhvillime të reja në çështjen e kompanisë AEY. Departamenti Amerikan i Shtetit ka urdhëruar hetime në Washington dhe Tiranë. NATO do të ndihmojë në kohë reale Shqipërinë në rast të një emergjence nga zjarret. Repartet zjarfikse shqiptare përballen me probleme. Termometri sot në Maqedoni ka shënuar 40 gradë Celsius me hije, ndërkohë si pasojë të nxehtë 2 persona në Ballkan kanë vdekur e mira të tjerë shtrohen në spital. Sonte përcaktohet finalisti e parë e kampionatit evropian të futbollit në përballjen mes Gjermanisë dhe Turqisë. Me detajet e pragëndeshjes vlefshme për finalet e kampionatit evropian të futbollit, ne po mbyllim edicionin qendror të lajmeve në Klan, ku jeni njohur me ngjarjet kryesore të ditës. Takimi i radhës me Departamentin e Informacionit si çdo mbrëmje në orën 23 me kolegët e Sadametaj e Reis Qiqo. Nuk do të mungojnë informacione nga meçqari për kampionatin evropian, ndërkohë unë i lënë në shoqërinë e programacionit të radhës Enkeldemi dhe Kutia. Bashkë mirupafshim. Opinion. Prej 10 vjetësh në transmetim të drejt për drejt. Komente, analiza, debate, opinione. Ngjarjet më të rëndësishme politike. Personazhet kryesor. Në programin më të suksesshëm politik. Opinion nga Blendi Fevziu. Çdo të njëjtë, ora 21.